Kur mos u shkput prej rrugës së dhurimit e të sakrificës. Edhe mos u pendo, asnjëherë mos u pendo. Sepse tek e fundit dhurimi, sakrifica, flimi i vazhdueshëm, e mira, gjithçka tjetër që bëjmë, janë vërtetim, vullosje e asaj aftësie me cilën Zoti na ka bë. E ka bë çdo njërin prej nesh. Ose lën zemrën tënde me të plagështuar, me thënë, ç'a bëna nuk ma shpërblynen. Jo, ti mos harro se je far. Fare hedhun këtë botë, në këtë tokë. E në kjo se fara nuk vdes, në kjo se fara nuk kalpsitet, metet e vetme, thot Krishti. Nuk je fryte, por aman kjo se hynë mbrenda një procesit e tillë ka mellon fryte. Fryte t'jashtëzakonshme. Sa të bekum janë ato prind të cilët nërthojza e urrejnë jetën e tyne, por ama bajnë që jeta fëmijëve tyne të lullëzojnë në mënyrë maksimale. Ma mirë me pa vedin keq, se sa me pa fëmin tem të vujt. Ma mirë mu shkatru unë, se sa mu shkatru fëmija. Ma mirë po përpiqem me bajt diçka për ta, se sa me met ato pasgja. Dashnia është gjithmonë aftësia me te kalu vetveten. Aftësia me ka përcy egoizmin. Egoizmi të kalp, por të ban pafrytshëm. Egoizmi të shkatron dhe të ban për mos me ken i frytshëm dashnin për cilën je ba. Do të me pas kujdes dhe do të me mësu me hyrë mbrenda logjikës së dashnisë. Kush hyn mbrenda logjikës së dashnisë, nuk gabon asnjëherë për të keqen. Nuk vepron asnjëherë për të keqen.